Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! derit! Zbulohet sekreti Jasi të ullni tensionin e lartë të gjakut pa përdoru rilace. Një ndërkërcenimet më seriose të shëndetit është të padushim presjoni lartë të gjakut. Kjo gjëndje mund të sjedhë trupit një sërë së mundjesh dhe efekta nësore shumë shqetsuese zhvillohet kur muret e arterjeve të mëdha u mbasin elasticitetin e tyre dhe ngurtësohen ose kur e në të gjakut ngushtohen. Si pas institutit të shëndetit publik, nivelli i problemeve në vënd nga problemet të shkaktuara pre hipertensionit është të rritur në Shqipëri gjatë viteve të fundit. Kjo përkthehet me 36% të grup moshave nga mosha 25 vjetë që për, ku burrat janë më të prekurit. pregurit. shkaktarët kryesor të problemeve të tila renditim, stilin e jetesës dhe kryerjet e ngrihushtat të shëndetit. Në këtë video do ju shpjegoj në disa këshilla mjaft të mira për të trajtuar dhe për të mbajtur gjendjen tuaj shëndetësore nën në kontroll pa përdorur medikamente. Por si të ulim presionin e lartë të gjakut? Duke që nëse kë problem shfaqet veçanërisht nga stili jetesës, ndryshimet e para sigurisht që do të fillojnë nga aty. Si pas këshilave të Institutit të Shëndetit publik, vetëm me disa hapa të thjesht mund të arrini të shmangni dhe të përmirësoni këtë problem. Një prej tyre është të mbani në kontroll peshën tuaj trupore. Mbajtja e peshës së duhur është gjithashtu thelbësore për të parandaluar hipertensionin. Ekspertët thonë se 50 deri në 90% e presionit të lartë të gjakut mund të evitohet me një stil jetese të shëndetshëm. Bipesha arrit të ndjeshën presionin e lartë të gjakut nëse jeni obez, dhe duhet të dobësojnë i të pakton 10% të masës tuaj trupore, pasi vedem në këtë mënyrë du të arini të mba një gjëndin tuaj shëndetsore në kontrol. Konsumoni më pak ushqime të kripura dhe evitoni kripën nga djeda juaj ushqimore. Reduktimi sasive të kripës në konsumin e përdiqëm është një tjetër element kyç në trajtimin e sëmundjeve. Kjo pasi konsumit e përdi kripës rritë presionin e gjakut. Ekspertët rekomandojnë në produkte që kanë më pak se 0.25 gram krip për 100 gram. Kështu mund të mbani në kontor problemin të uaj dhe të parandaloni njësër problemes të tjera. Ekspertët gjithashtu këshilojnë të evitoni pirjen e alkoholit. Përvec se dëmton mëlqinë dhe zemrën, konsumimi i sasive të mdhatë alkoholit mund të qoj edhe në shfaqen e hipertensionit. Si pas ekspertëve, persona që konsumoj në një got alkohol në dit, mund të kene gjithashtu një rritje të problemeve të shëndetit të tyre me 53%. Mundohuni të evitoni sa më shumë tjetë e mundur përdorimin e alkoholit, pasi është një nga rëzicet më të mdhaja në shëndetin e organizmi tuaj. Konsumoni më shumë fruta dhe perime. Nëse konsumoni 5 ose më shumë fruta dhe perime në dit, do t'jeni më lark nga problemet e rezikut të shëndetit tuaj. Fruta dhe perimet janë në një ndihme madhe për të ullër presionin e lartë të gjakut. Gjithmonë nuk keni parasys të zgjithni ato ushqime të freskta dhe pëstinës për të mbajtur shëndetin tuaj në në kontrol. Qëndroni më aktiv Aktiviteti fizikë është gjithashtu një zgjidhje për shumë së mundje, ashtu edhe për presionin e lartë të gjakut. Mjekët rekomandojnë në kryere në aktivitetit fizik gjdo ditë për të paktën 30 minuta ose 5 erë një javë, për të patur rezultate më efektive. Kjo mënyrë do ju ndihmoj në ullën e presionit të gjaku në trupin tua edhe gjithashtu do të ullë edhe peshën e tepër. Këshila uni me mjekun Kontrolet periodike me mjekun janë thelbësore për të përbaluar gjdo së mundje. Nëse merë një ilace ose kurat të forta kundri hipertensionit, mos i ndërpris një ato pa u këshiluar me një specialist. Ndishni, përvec hapave të mësipërm, edhe mënyra për të reduktuar problemin tuaj gradualisht, dhe në këtë mënyrë mund të evitoni edhe përdorimin e ilacheve të forta, që mund të sjedhin edhe efekt anësore në shëndetin tuaj të, të përgjithshëm. Pasin kështu do të keni një lehtësim një të malë edhe për ullje në shëndetit tuaj. Arsyet kryesore me shëndetin tuaj që mund të sjellë ndryshimet edhe në hipertension është konsumimi i lartë i kripës, ngushtimi i enëve të gjakut, për shkak të temperaturave ose aktiviteti juaj i përgjithshëm. Gjithashtu ekspertët i japin disa këshilla për të mbajtur nën kontroll problemin tuaj shëndetësor. Ekspertët kanë përpiluar disa këshilla se si të mbani nën kontroll tensionin e ulët të gjakut dhe ta mbani atë në nivele normale. Mbi të gjitha këshillohet që të konsumoni edhe ushqime të cilat janë mjaft të shëndetshme, siç janë boronicat dhe frutat e pyllit. Një racion me boronica në javë do tullë në të ulë rrezikun e rritjes së tensionit të gjakut. Boronica lule shtrydhe dhe mjedrat, ka në pak kalori dhe janë të pasur me antioksidant dhe me fiber. Të treja uli tensionin e gjaku dhe japin doza të mira në shëndetin e vitaminës C dhe të kaliumit ju jo duhet të konsumoni edhe drithra të plota. Një pjatë me drithra të plota mund tjetë një zgjidhje efektive për shëndetin tuaj. uaj. Drithra si që janë të rëshëra, bulguri, thekra, krundet e grurit, gëtullin rezikun e tensionit të lartë. Studiuesit e Universitetit të Harvardit thonë nëse, konsumimi i drithrave të pak të në herë një avë, do të nëzise përgjusmimin e sasive të medikamenteve kundri për tensionit. Konsumoni një filxhan me drithra në diellën tuaj ose të paktën një herë në dy ditë. Panxhari i kuq. Panxhari është i pasur me substancën nitrate që mund t'i bëjnë shumë më mirë zemrës. Studime thonë se nitratit e panxharit ka të njëjtin efekt si tabletat farmaceutike, të cilat mund të ulin dhe rregullojnë tensionin e gjakut. Çokolada e zezë mund të jetë gjithashtu një tjetër për produkt ushqimor që do e ndihmojë trupin tuaj Duke e konsumuar atë në këtë mënyrë, do të arrini të mbani në në kontrol gjëndin të e shëndetsore dhe të evitoni problemet të cilat lidhen vazhdimisht me të. Konsultoni me ekspertin e pasere, pasi në këtë mënyrë do të arrini të parandaloni gjëndin që ta gravoj dhe të mbani në në kontrol shëndetin të e të përgjithshëm. Pasi tensioni lartë i gjakut mund tjenë nga faktorët kontribues më të mdhejnë të dëmëve në shëndet. Erë pasere, ekspert do të këshilojnë në vizitën të këmjeku, për të patur një gjendje më të mirë dhe për ta mbajtur atë më lehtë nën në kontroll. Konsulta me një mjek specialist është gjëja më e mirë që mund të bëni në rastet se shëndeti juaj fillon të agravoj, pasi do të jetë një gjendje shumë e evitueshme, siç është edhe tensioni i lartë i gjakut. Spinaci është një burim i pasur i kaliumit dhe magnezit që e mbajnë tensionin e gjakut në nivele të qëndrueshme, por eliminojnë dhe kripën e tepërt që është përgjese për tensionin e lartë. Peshku Peshqit janë të pasur me omega 3, plot vlerat të shëndechme për sistemin kardiovaskular. Ato ullin tensionin dhe rezikun e atakut në zemër. Peshqit janë të mirë dhe mund të përmëndim disa për e tyre, si që është salmoni e trofta, shkumbria, toni, merluci, arenga, dhe studiu e rekomandoj në dy racione peshku në javë për të mbajtur gjëndjen tuaj më në nën kontrolë. Brokoli është një tjetër produkt ushqimor që do i vijë në ndihmë shëndetit tuaj të përgjithshëm dhe do ju mbajë larg nga problemet shëndetësore. Brokoli është një burim i pasur me kalium, me fiber, me magnez, me vitaminën C dhe me kalcium dhe si pas studimeve, ndihmon në uljen e tensionit të gjakut. Një gjusë në filgjani me brokoli në ditë përmban disa doza ditore të rekomanduara të vitaminës C. Kjo vitamin është antioksidant që promovon tensionin normal të gjakut. Lule radhicja Lule radhicja nëzit eliminimin e kripës nga organizmi në përmjet urinës. Lule radhicja është pasur me magnez që zjeronin e të gjakut për mirëson e ti dhe nërgon trysnin nga zemra. Pra ndaj mos nguroni që të ashtoni atë në ditën tuaj ushqimore për të mbajtu në në problemet tuaja atë të tensioni. Tensioni lartë i gjakut shpesh që edhe vrasës i eshtur për shumë arsye. Zakonisht vjen nga simptomat që rritë rëziku në problemeve të zemrës, dhe që mund të bëni nëse presjoni i gjaku tuaj rritë në mënyrë të frikshme. Përpichuni të mbani pjesën tuaj fizike në në kontrol, të mbani peshen në normat e dura dhe të kryeni aktivitetet të regullta. Për të mbajtu në në kontrol njësër problemesh që në të ardhmen mund t'i kanose në shëndetit tuaj. Informacione në këtë video ka në përqëllim të plotësojnë, të mosë zëvëndësojnë në këshillat nga mjeku juaj, ose ofruesi i kujdesit shëndetsor dhe nuk ka në përqëllim që të mbuloj në të gjitha përdorimet e mundshme, masat para pra këndër veprimet ose efektet e tyre negative në shëndet. Pas i ta të gjonit këtë video, do juftoj ati bonit like, dhe da shpërdanit atë në profilin të uaj, në mënyrë që të informu dhe miqë të të hut.